Si ka qenë problemi i të? Plaku ka qenë shtruar në spital. Ishte me veshka, me diabet, me tension. Deti 2 javë në spitale. Në spitali doli me kokën e tij, ai se po thoshte po vdesu. E prurën në shtëpit. Sot ato e kishin marrë qarë urgjenca, e kishin marrë, e kishin qua në spital atje. Edhe atje, a i ishte duke dhe shpirtu ja. To e kishin marrë, ajte se nuk është për këtu, e kishin thënë, është për në spital, bejta bet më mirë. Se që a i berë, nuk e dinë dhe të shqipë. Thoj që është me koronë. Dine, më të kanë dinë, ne duha të dinë. Të beta boni që ka qenë usja, vlaj, ato rinë të minë një shpi aty, qysh. Ne kemi patu një fëmi të vogël të ashti. Unë dua babin, unë dua babin të masjedin këtu, babin se kisha me koronë. Se motra kanë dhejtur aty, motra, usja, vlaj, rini në spital. Vini e shikoni e beni, po të ishte ashtu si thonë ta, nuk e mbanin katën e tretë, ato e këshin quan tiran si gjithë të tjerë. Babi, po luftohet dhe me jetë në vetë. Ato këshin arru sot e këshin marë, nuk e tiran se unë isha në punë. Në shpa diagnoze ishte me veshka, me diabet, me diabet, me tension, me zemë. Me anemi. To, thash, me anemi të tera, thash i sot dyun, qaj dorën, nuk e ti se qaj e ashtu. Po luftoni të po laj, po luftoni me shpirtin në shpirt. Po e gjani. Atër, juve të kërë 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 Ska që me korona, i qa me korona që thonë ato. Ne i kishin këtu në rini këtu. Po, dhe eshi lidru shteti. Parë kërkoni juve. Ne duham të andim të nga bjerim plaku në shtëpit. Qeveria të nga bjerim në shpit se ska, po të kishte korona të vinë të abejnë në ati e ata të pëtenë. Se se fëzim dokë. Do të ati, se tashi unë kam nusen, kam vlanë, kam nipin e vogër, tek i kam ma plaku, do të këtë marrë nga pasaj, si thojnë ata. Ndeta babi dy javë, shërbeva babi, dua babi në shkitu. Ne kemi dy muaj me plaku të sëmura, të në të ishi sëmurë. Shore të të e fa të sendit aty kok po kok, u rëthua e si. Po e gjithi babi me koronë, me thinkë po të korona koronë. A i po lufton dhe me shëndetin e vetë.